Përshëndetje, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditare, unë jam Ilir Ekonomi. Ju kujtojmë se ky emision është regjistruar paraprakisht. Së pari lajmet, protestat në Shtetet e Bashkuara ishin mbrëmë paqësore në pjesën më të madhe, ndërkohë që njerëzit vazhduan të shprehin zëmërim për vdekjen në arrest policor të afrikano-amerikanit George Floyd. Protestuesit paqësor nuk përfillën orën policore në disa qytete, duke përfshirë New Yorkun, ku qindra njerëz qëndruan në urën e Brooklynit për disa orë pasi hyrja për në Manhattan ishte bllokuar nga policia. Në Atlanta të shtetit Georgia, policia përdori gaz lotësielës për të shpërndarë një turm prej qindra vetash që nuk largoheshin edhe pse ora policore kishte filluar. Në Washington, qindra njerëz qëndruan pas orës policore në parkun e sheshit Lafayette pranë shtëpisë bardh, ku skena ishte shumë më e qetë se një ditë më parë. Në Los Angeles, mijëra njerëz marshuan në rrugë, ku kryetari i bashkisë Eric Garcetti u ul në gjunjë së bashku me oficerët e policisë, një gest ky që është kthyer tashmë në shprehje solidariteti me protestuesit. Një sondazh i ri i agjencive Reuters Ipsos tregon se 64% e të rriturve në Shtetet e Bashkuara shprehin simpati ndaj njerëzve që po protestojnë në rrugë, krahasuar me 27% të cilët nuk i mbështesin dhe 9% që nuk janë të sigurt. I njëjti sondazh tregon se 55% e njerëzve nuk e miratojnë mënyrën se si presidenti Trump e ka trajtuar situatën, krahasuar me rreth 1/3 që thonë se e miratojnë. Presidenti Trump ka thënë se është një aleat i të gjithë protestuesve paqësor dhe ka postuar komente të shumta në Twitter në lidhje me përdorimin e forcës për të ruajtur qetësinë në qytetet e vendit. Imazhet e dhunës dhe plaçkitjeve kanë mbizotruar kohët e fundit në mbulimin e lajmeve të protestave në Amerikë kundra asaj që demonstruesit e quajnë racizëm dhe brutaliteti policisë, por shumica njerëzve që kanë dalë në rrugë nuk kanë marrë pjesë në trazira. Shumë njerëz po bëjnë që zëri i tyre të dëgjohet pa shkaktuar dhunë. Një vizitë emocionale në vendin nga ku filloi gjithçka. Vllai George Floydit tek vendi ku një oficer policie i bardhë i Minneapolisit vendosi gjurin mbi qafën e vllait të tij. Terence Floyd bën thirrje për qetësi dhe paqe në vazhdim të trazirave që u përhapën pas vdekjes së të vllait. Let's switch it up, y'all. Le ta kthejmë për lart, le ta kthejmë. Bëjeni këtë në mënyrë paqësore, ju lutem. Do this peacefully. Please. Me qytetet amerikane në flak pas protestave më të përhapura mbi brutalitetin e policisë dhe racizmit në dekada, demonstruesit shqetësohen se thirrjet e tyre për drejtësi po lihen në hije nga dhuna. George Floyd was killed like an animal. George Floyd u vra si kafsh dhe jemi të lodhur. Kjo është norma. Kjo nuk është diçka që është e re, është në të vërtetë diçka që ka ndodhur dhe vazhdon të ndodhë. Jemi këtu vetëm për të thënë se jemi lodhur nga kjo. Tubimet përbëhen kryesisht nga demonstrues paqësor, të cilët janë shumë më tepër se ata që duan të nxisin dhunë. Megjithatë, një numër protestash kanë përfunduar në kaos, zakonisht pas perëndimit të diellit, me plaçkitje dhe vandalizëm. Por shumica e demonstratave në të gjithë vendin kanë qenë paqësore, me pjesëmarrje të shumë llojshme dhe unifikuese. Black people in this country have never had equal protection under the law. Never. Afrikano-amerikanët në këtë vend kurrë nuk kanë patur mbrojtje të barabartë sipas ligjit. Kurrë. Kur fëmijët e mi të rritur dalin në rrugë duke veshur një kapuç, unë nuk kam frikë për ta. Por çdo nën këtu ka frikë për fëmijët e saj. Nëse ata janë fëmijë afrikano-amerikan, nëse janë veçanërisht burra afrikano-amerikan. Është gabim, është e padrejtë. It is wrong, it is unjust. Në vend të përdorimit të dhunës, shumë protestues po gjejnë mënyra për të avancuar kauzën e drejtësisë racore. Si Matt Manning, një avokat në Texas i cili po ofron shërbime pa pagesë për protestuesit e arrestuar. Ai dëshiron që djemt e tij të shohin se si ai ka përdorur aftësitë e tij për të mbështetur lëvizjen. Nëse shikoni lëvizjen e të drejtave civile, njerëzit vepruan për lëvizjen duke përdorur aftësitë më të mira. Disa njerëz ushqenin të gjithë të tjerët ndërsa planifikonin lëvizjen, sepse kontributi i tyre ishte aftësia të gatuanin për lëvizjen. Siç e dini, njerëz të tjerë predikonin. Të tjerë bën një numër gjërash. Në cilësinë që unë shërbej si avokat, dua të sigurohem se kur ta mbyll, ta di që bëra gjithçka munda për t'i ndihmuar njerëzit. Të tjerët mbështeten tek besimi i tyre. A time to hope.
Një shkrimtare po i bën thirrje kongregacionit të kishës së saj shumë kulturore të veprojë. As a believer, really si besimtare, ajo që më pikullon më shumë është se në një kom që pretendon të jetë i krishterë, këto gjëra në të vërtetë keq interpretojnë karakterin e Zotit. Edhe unë kam dy djem afrikano-amerikan. Një nga gjërat e para që unë mësova kur u shpjegova se kush është Zoti është se ai është i drejtë. Por ndërsa protestuesit jo të dhunshëm përpiqen të mbizotërojnë mesazhin e këtyre tubimeve, shumë thonë se dekadat e shtypjes dhe zhvillimit kanë çuar në këtë moment të dhunshëm në historinë amerikane. Shumë nga çështjet që ne shohim janë në sistem. Këto janë çështje të ndërlikuara: sistemi arsimor, sistemi strehimit, drejtësia, rezultatet e ndryshme për afrikano-amerikanët dhe njerëz të tjerë me ngjyrë në këtë vend që kanë ekzistuar që nga fillimet e këtij vendi. Çështje të sistemit që do të marrin kohë për t'u zgjidhur. Ndërkohë, kritikët thonë se pamjet e forcave të zbatimit të ligjit duke shpërndar një tubim paqësor jashtë shtëpisë Barth, në mënyrë që presidenti Trump të mund të shëtisë drejt një kishe, nuk do të bëjnë asgjë për të ndihmuar një komunitet që kërkon drejtësi dhe shërim. Ndërsa protestat vazhdojnë në të gjithë vendin, Shtetet e Bashkuara po dalin ngadalë nga një tjetër krizë, pandemia e koronavirusit, e cila ka dëmtuar në shifra historike shëndetin ekonomik dhe publik të vendit. Guvernatorët amerikan u thanë ligjvënësve se faza e parë e rihapjes po shkon mirë, por shtuan se nevojiten më shumë burime financiare për të përballuar situatën. Me mira vetë marshojnë në qytetet të ndryshme në të gjithë vendin, krah për krah njëri tjetrit, duke nxitur shqetësimet se protesta mund të shkaktojë një val të dytë koronavirusit. Testimi zgjeruar do të ndihmojë në parandalimin e përhapjes së virusit, thotë drejtuesja e grupit punës në shtëpinë e Barth që trajton situatën lidhur me COVID-19. Kështu që ata që janë përfshirë në protesta paqësore do të mund të dinë statusin e tyre dhe jo ta përhapin virusin pa dieni. Virusi ka shkaktuar vdekjen e më shumë se 106.000 vetëve në Shtetet e Bashkuara, duke goditur në mënyrë të shpërpjestuar njerëzit me ngjyrë. Kra protestave votuesit në 8 shtete, përfshirë Washington DC-n, u paraqitën të martën pranë qendrave të votimit pjesë zgjedhjeve paraprake, duke mbajtur distancë fizike nga njëri tjetri. Edhe kjo pjesë e rihapjes vendit. Guvernatori i Colorados u tha ligjvënësve se shteti duhet të di se çfarë burimesh do të ketë në dispozicion ndërsa bën përpara me rihapjen. Nëse do të planifikojmë në koordinim me partnerët tanë të qeverisë federale, duhet sigurohemi që ky do të jetë një proces i hapur, që të gjithë të dimë saktësisht se çfarë do të marrim dhe kur, çfarë nuk do të marrim dhe pse, dhe atëherë shtetet do të përpiqen të plotësojnë vrimat që u janë krijuar. Disa udhëheqës shtetesh dhe lokalitetesh thonë se urdhrat për qëndrim në shtëpi në pranverë nuk janë një zgjidhje nëse virusi rikthehet në vjeshtë. We can't go back and say we're gonna... Nuk mund të kthehemi pas e të themi se do të mbyllemi. Duhet të shkojmë drejt sezonit të vjeshtës duke e ditur se mund ketë një val tjetër, por nuk mund të kthehemi tek urdhrat për qëndrim në shtëpi. Duhet jemi në gjendje të menaxhojmë situatën përmes rrezikut që paraqitet dhe kjo përmes testimit, përmes gjurmimit kontakteve dhe përmes distancimit social derisa të zhvillojmë një vaksinë kundër virusit. Më shumë se 40 milionë amerikanë kanë aplikuar për pagesën e papunësisë për shkak se situata e krijuar nga pandemia mbyllën një pjesë të madhe të ekonomisë së vendit. Demokratët thonë se më shumë se 3 trilion dollar ndihma që janë miratuar deri tani nga Kongresi nuk janë të mjaftueshme. Kemi nevojë për një masë ligjore të fortë të guximshme. Unë mbështes një paketë tjetër ndihme. Por republikanët e Senatit duan një pauzë në këtë drejtim për të parë ndikimin që do të ketë ndihma e dhënë deri më tani. Ata thonë se do të shohin mundësinë për një paketë tjetër ndihme në muajin korrik. Vazhdojmë me njoftimet të tjera. Parlamenti i Kosovës miratoi me 61 vota qeverinë e re që do të drejtohet nga kryeministri Abdullah Hoti. Koalicioni i ri i qeverisës përbëhet nga Lidhja Demokratike, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, Nisma Socialdemokrate dhe Partitë e Pakicave. Seanca u bojkotua nga lëvizja vetëvendosje e cila kërkon zgjedhje të reja. Kryeministri i ri krahas përballjes me pandeminë dhe pasojat ekonomike të saj theksoi se përparësi e tij është ripërtëritja e marrëdhënieve me aleatët e Kosovës dhe përmbyllja e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Parlamenti i Kosovës me 61 vota për, 24 kundër dhe një të paanshëm miratoi përbërjen e qeverisë së re të udhëhequr nga kryeministri Abdullah Hoti.
Qeveria e re që do të ketë 4 zëvendës kryeministra dhe 16 ministri përbën nga koalicioni i Lidhjes Demokratike, Aleancës për Armërinë e Kosovës, Nismës Socialdemokrate dhe Partive të Pakicave. Kryeministri i Kosovës, Abdulla Hoti, duke paraqitur programin e tij, tha se punë kryesore e qeverisë do të jetë përballja me pandeminë COVID-19, rimëkëmbjen ekonomike të vendit dhe ripërtrirjen e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatë të tjerë perëndimor. Ai tha se qeveria e re vlerëson rolin e përbashkët dhe të pandashëm të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara në arritjen e marrëveshjes me Serbinë dhe në garantimin e zbatimit të saj. Marrëveshja gjithëpërfshirëse në mes të Republikës Kosovës dhe Republikës së Serbisë do të bazohet në njëjën reciproke në mes këtyre dy shteteve. Në këtë mënyrë do sigurohet stabilizimi afatgjatë i shtetit Kosovës, do të mundësohet antarësimi i Kosovës në OKB dhe do të garantohet proceset integruese në Aleancën Veratlantike dhe në BE. Ky dialog kërkon një bashkënditje të plotë në mes të institucioneve të vendit, sikurse edhe një unitet sa më të gjerë të mundshëm politik në vend, ku roli i opozitës parlamentare është i pashmangshëm. Kryeministri Hoti tha se me një qasje pajtuese, qeveria e re do të rindërtoj konsensusin e brendshëm politik për sfidat që e prisi vendin. Ai tha se nuk do të lejoj askënd të godas rendin kushtetues dhe themelet e shtetit. Marrja e përgjegjësisë për udhëheqjen e qeverisë sot, kur raportet tona strategjike me miqtë ndërkombëtar janë lënduar nga një politikë populiste, është tezë sfiduese dhe kërkon përkushtim. Fushata e pa precedent kundër administratës amerikane, me fyrje dhe linçime ndaj figurave kryesore të saj, si dhe përkraja për të nxitur perceptim anti-amerikan në vend, është dëmi më i madh që i ka ndodhur Kosovës në planin ndërkombëtar në këto 30 vite përpjekje për liri, pavarësi dhe demokraci. Kjo çështje duhet marrë fund përgjithmonë. Seanca nuk u drejtua nga kryetarja Parlamentit Kosovës, Vjosa Osmani, vota e së cilës mungoi bashkë me të paktën një deputet të Lidhjes Demokratike. Qeveria e re nuk u votua as nga disa deputet të pakicave kombëtare jo serbe dhe pati një abstenim, duke bërë që qeveria e re të zgjidhet me minimumin e votave. Vendimtare për të ishte ajo e Haxhi Shalës nga Nisma Socialdemokrate, i cili tha se ndërroi mendje pas bisedimeve me presidentin e Kosovës dhe ish-kryeministrin e saj. Lëvizja vetëvendosje bojkotoi seancën, ndërsa shefi i grupit parlamentar të saj, Recep Selimi, tha se kjo qeveri është ilegale dhe jo legjitime. Ju qëllimi të keni cekta por të rrezikshme, thjeshta por të këqija. Ju doni të përfitoni nga një situatë e rëndë për Kosovën, që të grabisni pushtet pa fitore e pa zgjedhje. Ashtu siç përfituat nga pandemia për ta quar qeverinë në emocion mosbesimi. E keni perfekcionuar tashmë zanatin e përfitimit nga situatat. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, subjekti i të cilit votoi kundër formimit të qeverisë, kritikoi koalicionin deritashëm për siç tha rrezikim të vendit dhe qytetarëve. Ideja e përfitimit me çdo kusht, çdo herë sjell humbjen pa kusht. Kjo edhe po ndodh sot Albin Kurtit. Kjo do të ndodh edhe Abdullah Hutit, i cili është kopje jo originale e këtij mashtrimi. Do të bëj edhe më të rëndë situatën në këtë vend. Lidhja demokratike e Kosovës, kur nuk ka qenë në pushtet, gjithmonë ka ndihmuar rënimin. Ndërsa, kur është në pushtet, kur nuk merë përgjegjësitë që i takojnë. Qeveria e re pasoi rrëzimin e qeverisë koalicionit të Lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike më 25 mars me një mocion mosbesimi të kësaj të fundit. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shiu. Prishtin. Në kohën që mbahej seanca e parlamentit, grupe qytetarësh u mblodhën jashtë ndërtesës për të kundërshtuar votimin e qeverisë së re. Lëvizja vetëvendosje e cilëson të paligjshme qeverinë Hoti, e cila u mbështet nga presidenti Hashim Thaçi, si dhe nga ambasadori Richard Grenell, i dërguar i posaçëm i presidentit Donald Trump për bisedimet Kosovë-Serbi. Njofton korrespondentja jonë në Prishtinë, Etlira Blaca. Derisa në parlamentin e Kosovës po votohej për qeverinë e re, dhjetra qytetarë u mblodhën jashtë ndërtesës së këtij institucioni për të kundërshtuar një veprim të tillë. Ne
Protestuesit brohoritën në mbështetje televizjes vetëvendosje, e cila kërkon zgjedhje të reja dhe e cilëson të paligjshme qeverinë Hoti, e cila u formua pasi që gjykata kushtetuese i dha të drejtë dekretit të presidentit Hashim Thaçi për mandatarin e ri. Vendimi i gjykatës kushtetuese është ilegal antikushtetues, çdo veprim prej ditës së 6 tetorit që ka bërë LDK-ja ka bërë me mashtrim, ndërsa PDK-ja mshifët për mrapa për me majtë sistemin e kapur me bordet, me keshpërdirimin e resurseve dhe buxhetit shtetit. Kjo lëvizje tha se nuk qëndron prapa protestës së sotme, por nuk ka përjashtuar protestat e as veprimet të tjera për të kundërshtuar formimin e qeverisë së re. Formimi i qeverisë u cilësua si një ditë e rëndësishme për demokracinë nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili në një postim në rrjetet sociale tha se me bashkëpunim ndërinstitucional mund të rimëkëmbet ekonomia, të ecet me hapa më të shpejt drejt integrimit euroatlantik dhe të fuqizohet partneriteti me Shtetet e Bashkuara dhe aleatet e tjerë perëndimor. Formimi i qeverisë Hoti u mirëprit nga Shtetet e Bashkuara, i dërguari i posaçëm i presidentit amerikan për bisedimet e paqes Kosovë-Serbi Richard Grenell, tha nëpërmjet një komunikate të shkurtër se mezi pret të punoj me qeverinë e re në rifillimin e bisedimeve me Serbinë. Ambasada amerikane në Prishtinë përgëzoi siç tha formimin në mënyrë paqësore të qeverisë së re të Kosovës dhe tha se pret me padurim të punoj me të për të vazhduar punët e rëndësishme për paqen, drejtsinë dhe përparimin, përfshir përpjekjet për fuqizimin e marrëdhënieve rajonale në luftimin e pandemisë së COVID-19. Shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe komisionari për zgjerim Oliver Varhelli përgëzuan Kosovën për formimin e qeverisë së re përmes një komunikate të përbashkët. Një rifillim i shpejtë i bisedimeve mes Kosovës e Serbisë të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian dhe me mbështetjen e përfaqësuesit të posaçëm Miroslav Lajçak është thelbësor për normalizimin e marrëdhënieve në mes të dyja vendeve, si dhe është e vetmja mënyrë për t'u kthyer të ardhmen evropiane në realitet qytetarëve të Kosovës, thuhet në këtë komunikat. Rifillimi i bisedimeve me Serbinë të pezulluara që nga nëntori vitit 2018 për shkak të tarifave të vendosura nga Kosova ndaj mallrave serbe, pritet të jetë një nga sfidat kryesore të qeverisë së re të Kosovës. Mos pajtimet rreth qasjes ndaj këtyre bisedimeve, tarifave ndaj mallrave serbe dhe masave të reciprocitetit quan edhe në përçarjen e koalicionit të deritashëm qeverisës ndërmjet lëvizjes vetëvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës, e cila më 25 mars hodhi një mocion mosbesimi me të cilin u rrëzua qeveria e Zotit Kurti, duke lënë vendin me qeverinë në detyrë në mes të pandemisë koronavirusit. Lëvizja vetëvendosje është e bindur se qeveria e re do të përfshihet në një proces negociatash për një marrëveshje me Serbinë që mund të çojë në ndarjen e Kosovës përmes ideve për shkëmbim territoresh, një mundësi që është hedhur poshtë disa herë nga diplomatët amerikan, por edhe ata evropian. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Shifrat e larta të personave të prekur nga koronavirusin në Maqedoninë e Veriut vazhdojnë të jenë shqetësuese. Vetëm në 24 orët e fundit janë regjistruar 101 të infektuar, ndërsa 4 kanë vdekur. Numri më i madh i të prekurve është në Shkup, pastaj në Kumanov, Shtip dhe Tetov. Numri i përgjithshëm i njerëzve të infektuar ka arritur në rreth 2500, për të cilëve janë 742 raste aktive. Numri i viktimave është rritur në 125, më i larti në rajon. Autoritetet shëndetësore thonë se i kanë vënë nën kontroll vatrat e virusit dhe kanë kapacitetin e dur për të përballur me sëmundjen. Maqedonia e Veriut ka realizuar mbi 32.000 teste. Komisioni për sëmundjet ngjitëse po bën analizën e gjendjes dhe nuk përjashtohet që qeveria t'i vërë në izolim të plot disa prej komuniteteve në të cilat ka patur shpërthime të virusit. Afrikano-amerikanët janë goditur rënd ekonomikisht nga efektet e pandemisë. Papunësia mes tyre është afro 17%, krahasuar me 14.5% mes popullsisë së bardhë. Po ashtu, afrikano-amerikanët nuk e kanë patur të lehtë të marrin ndihmën financiare nga qeveria federale. Terence Kahn nuk ka punuar në berberhanën e tij që nga mesi i marsit, kur qyteti Oakland në Kaliforni mbyll ekonominë. Ai nuk ka aplikuar për ndihmë federale edhe pse të ardhurat e tij kanë shtërruar. Actually I called the bank but they said that they were faktikisht i telefonova bankës dhe më thanë se nuk po pranonin më aplikime.
Nuk e dim se si të veprojmë, si biznes i vogël, sepse nuk ka shumë të dhëna. Because it's not much information out there available to you. Zoti Khan është me fat. Ai zotron shtëpinë e tij, ka disa kushtime dhe shoqja punon në një dyqan ushqimor. Por afrikan-amerikanët janë goditur rënd nga pasojat ekonomike të pandemisë. Rreth 17% ishin të papunë në prill, krahasuar me 14% të popullsisë së bardhë. Ata kanë më pak të ngjarë se grupet e tjera të kenë kursime për të mbuluar shpenzimet për 3 muaj, thot një anketë. Bizneset e afrikan-amerikanëve që nuk janë të lidhur me bankat, kanë patur vështirësi që të aplikojnë për ndihmë federale, thot Carolyn Johnson, me organizatën East Oakland Black Cultural Zone. Again, it goes back to network. Nëse nuk ke lidhje me bankat dhe ato nuk kanë të dhëna financiare për bizneset me fjalë, atyre duhet shumë kohë që të studiojnë gjendjen financiare të një kompanie për dhëndimin. Kjo vonesë mund të bëjë që të humbet shansi për të marrë ndihmë sepse mbarojnë fondet. Të gjitha këto janë të lidhura me njëra tjetrën. Who are you forgetting? Derek Johnson, pronari i restorantit Home of Chicken and Waffles në Oakland, ishte në gjendje të marrë asistencë federale, por për atë i ka të bllokuar në bank. Ai nuk mendon se do të jetë në gjendje të përmbush kërkesa që brenda të javësh. Ai të jetë në gjendje të punësoj 70% të krahut të punës. Ai shqetësohet për punonjësit e tij, shumë për të cilëve janë të liruar me kusht nga burgu. Disa kanë gjetur punë, por jo të gjithë. A large number of shumë njerëz nga komunitetet ku punësojnë njerëz nuk kanë internet. Pra, si do të aplikojnë ata për ndihmë sociale? Si mund të dinë ata për ndonjë nga programet që ofrohen? Thank God I had a little savings. Ai thotë se ardhmja nuk dihet. Thank God that I am able to sustain for a little. Fal Zotit kam qenë në gjendje të qëndroj mbi ujëra për pak kohë, por nuk e di se sa do të zgjas. Vazhdoj të lutem dhe të kem një qëndrim pozitiv. You know, just try to keep a positive attitude. Ndërsa studentët e kolegjeve amerikane vazhdojnë të marrin leksionet online, disa thonë se kjo mënyrë nuk është e mjaftueshme dhe kërkojnë që të kthehen pagesat e bëra. Disa po nënshkruajnë peticione, po ngrenë padi dhe po organizojnë greva duke kërkuar që universitetet t'i rimbursojnë për semestrin e pranverës. Është një takim në internet i një organizate studentore në Chicago. Studentët janë duke kërkuar të rimbursojnë për gjysmën e pagesës së semestrit pranverës, pasi thonë se klasat online nuk janë njësoj si ato në ambientet e universitetit. I'm a visual arts major. Studioj artet vizive dhe nuk kam më qasje në studion time apo ndonjë burim arti. Provimi i tezës u anulua. Mbi 2000 student janë duke nënshkruar peticionin. Në fillim të maj, disa refuzuan të paguajnë për klasat, derisa zyrtarët e universitetit të dëgjonin shqetësimet e tyre. Universiteti thotë se nuk do të ngrihet pagesa dhe sugjeruan që studentët që nuk janë në gjendje të paguajnë, të aplikojnë për bursë ose të kërkojnë shtyrjen e vitit. Studentët thonë se Universiteti i Chicagos, një nga më të pasurit në vend, mund ta përballoj kthimin e pagesës. Total, that would cost the university less. Në total kjo do t'i kushtonte universitetit më pak se 85 milion dollar, që mund të duket shumë, por në të vërtetë është një pjesë e vogël e pasurisë së tij prej mbi 8 miliard dollar. Në Mbështetet e Bashkuara, studentë të 10 universiteteve janë duke nënshkruar peticion edhe duke ngritur padi kolektive, por ekspertët thonë se shanset e tyre për të fituar janë të vogla. Most institutions. Institucionet më të mëdha në vend jetojnë me pagat që marrin nga studentët. Thjesht ato nuk kanë një arkë kursimesh dhe të thonë, këtu janë 20% e pagesës së rimbursuar. Harvardi mund të jetë në gjendje ta bëjë këtë nëse tërheqin shumë nga pasuria e tyre. Por shumica e institucioneve arsimore nuk janë të paisura mirë dhe jetojnë nga viti në vit bazuar në të ardhurat nga pagesat e studentëve të tyre. Ekspertët thotë se kostot e universiteteve aktualisht u rritën gjatë karantinës. Institucioneve u është dashur të blejnë risit në teknologji, u është dashur të riorientojnë mësimet dhe të gjitha aktivitetet e tjera në një mjedis të largët, ndërtesat janë ende duke u paguar. Ato ende paguajnë për kampuset. Një sfidë tjetër është se si të matet ndryshimi mes edukimit online dhe në klasë. Nëse kolegji nuk ka ofruar më parë klasa në internet, nuk ka një çmim për të. Dhe shumica e kolegjeve kanë në fakt klasa në internet, përveç atyre në kampus,
dhe çmimi është i njëjtë. Pra, përveç klasave që janë anuluar plotësisht, mendoj se është shumë e vështirë që këto paditë kenë sukses. Por avokatët e studentëve nuk pajtohen dhe thonë se ata nuk kanë qasjen e laborator, biblioteka dhe mbështetje të tjera për të cilët kanë paguar. It's a contract issue. You were... Është çështje kontrate. Të është premtuar një lloj caktuar edukimi dhe universiteti ka shkelur premtimin, duke mos e dhënë këtë mundësi. Ne nuk po fajsojmë universitetin, por ata thjesht nuk mund të japin atë që janë të detyruar të sigurojnë me kontratë. Studentët po kërkojnë gjithashtu rimbursim për akomodimin, ushqimin dhe në transportin publik. Avokatët thonë se paditë e tyre mund të marrin kohë për të kaluar në gjykatë, por studentët shpresojnë se të dyja palët do të arrijnë një kompromis më parë. Qeverit rajonale të Rusisë janë nën presionin në rritje për të dhënë fund masave kufizuese të koronavirusit në të gjithë vendin. Kjo ndërkohë që bizneset paralajmërojnë gjithnjë më shumë për një katastrofë ekonomike. Marina Tazedinova shkon në flokturën e saj për të bërë gjërat gati për fillimin e punës. Pas një muaj të masave kufizuese, pronarja e një floktoreje në Shën Petersburg ende nuk e di se kur do të kthehen klientët e saj. Nëse do të ketë edhe një muaj tjetër pa të ardhura, Marina thotë se biznesi i saj do të shuhet. Krajnje plaqevna. Një gjendje tepër dëshpëruese. Njoh disa pronar që përfundimisht i kanë mbyllur floktorët e tyre. 3 ose 5 floktore u mbyllën plotësisht dhe njerëzit tani po punojnë nga shtëpitë e tyre, sepse në situatën aktuale është e pamundur të paguani qiran, furnizimet ose pagat për punonjësit. Kjo është një situatë ngërçi. Qeverit rajonale janë përgjegjëse për të vendosur se çfarë masash duhet të merren për të ndalur për hapjen e koronavirusit. Bizneset në Shën Petersburg janë mbyllur, por udhëzimi për qëndrim në shtëpi nuk është i detyrueshëm. Vetëm kohët e fundit autoritetet kanë urdhëruar njerëzit të veshin maska. Në rrugë reagimi ndaj këtij urdhri është i përzier. Nisma është në përgjithësi shumë e mirë, por me kosto të lartë për mua si pensioniste, është thjesht e papërballueshme. Në mua zgjletet të brit. Mendoj se ato janë të kota. Njerëzit që i vendosin masat kufizuese nuk i kuptojnë parimet themelore. Ata që i detyrojnë njerëzit të veshin maska jashtë, nuk e kanë shpjeguar se pas largimit nga turma, maska duhet hequr dhe pastaj duhet përdorur një maskë e re kur të ktheheni prapë në zonat me shumë njerëz. Adivat novu kazhdy raz kogda ty zakhodish opyat v eti mesta. Kryeqyteti rus është goditur më rënd nga koronavirusi. Banorët e Moskës kanë qenë në karantinë për pothuajse 2 muaj. Shkalla e epidemisë në pjesën tjetër të Rusisë sigurisht që është më e ulët se sa në Moskë. 60% të sëmurëve janë në zonën metropolitane të Moskës. Ka shumë më pak të prekur në rajonet e tjera. Numri i infeksioneve mund të jetë më i vogël në rajonet e tjera, por situata ekonomike nuk është e mirë. Në Vladikavkaz, në Kaukazin Rus, rreth 2000 njerëz u përleshën së fundi me policinë në një protestë kundër masave kufizuese. Në Republikën e Kaukazit të Veriut, ekziston një pjesë e madhe të ashtu quajturës tregti e vogël, ka tregje mjaft të thjeshta që kontrollohen nga fermerët dhe dyqanet të vogla. Njerëzit u mblodhën për një tubim pasi Putini tha se gjatë kësaj periudhe nuk do të punohet. Këto quhen ditë jo pune, ndërkohë që njerëzit duhet të ushqejnë familjet e tyre. Askush nuk e di se kur do të marrë fund kjo krizë. Ashtu si njerëzit në vendet e tjera, për shumë rusë si Marina, është vështirë të zgjedhësh mes mbrojtjes nga kërcënimi shëndetësor kryesisht i padukshëm dhe sigurimi të jetesës. Tu e përfundojmë ditarin për sonde, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikas.com dhe në Facebook. Miru pafshim.